Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Pjesa me madhe shqiptarve vuajnë nga kapslëku. Ja mënyra se si të shpëtoni nga kapslëku, të pastroni zërën e trash dhe të ishni 5 kg nga trupi. Nga kapslëku vuajnë shumica e shqiptarve, por edhe shumica e njerëzve në përbot. Si pas një publikimi të fundmi, është jo shumë e vështirë për të shpëtuar nga sindroma e irritimit të zorës së trash. Me qenë se zora e trash ka një rol të rëndësishëm në eliminimin e mbeturinave, është thelbësore të ruhet funksioni i saj i duhur. Falë këtij lëngu që do ofrojmë në këtë video, do të jeni në gjendje të pastroni zorën e trash dhe të shpëtoni nga toksinat të cilat grumullohen gjatë kohës kur jeni duke fjetur. Një pastrim i zorës së trash mund të ndihmojë në largimin e toksinave të caktuara, që mund të kontribuojnë në shqetësimin dhe të sigurojnë lehtësisht kapslëkun natyral. Nëse e bëni këtë gjë, do të humbisni të paktën 5 kg. Pastrim i zorës së trash me moll, kripdeti, xhenxhefil dhe limon. Koha totale e kësaj recete është 5 minuta. Përbërësi që u duhen janë: gjysmë filxhani me 100% lëng mollë të pastër organik, 2 lugë lëng limoni të freskët organike, 1 lugë çaj me lëng xhenxhefili, 1 lugë çaj me kripdeti dhe gjysmë filxhani me ujë të pastër. Por si ta përgatisni këtë recetë? Vendoseni ujin në një tenxhere, ngroheni, por mos e zjeni. Pasi uji të jetë i vakët, merrni gjysmë filxhani nga kjo përzierje. Pastaj shtoni kripën e detit dhe i përzjeni. Shtoni lëng molle, lëng xhenxhefili dhe lëngun e limonit të freskët. Tundeni dhe më pas pijeni këtë lëng në mëngjes. Pijeni këtë lëng në mëngjes me stomakun bosh. Pastaj merrni këtë përzierje përsëri, pak përpara drekës dhe përsëri mbas pasdites. Konsumoni 6 deri në 8 gota ujë në temperaturë të dhomës gjatë gjithë ditës. Gjatë kësaj kohe do të shkoni shpesh në tualet, por një gjë është e sigurt, se do të pastroni trupin tuaj dhe do të ndjeni të lehtësuar, dhe mbi të gjitha do të shpëtoni nga kapslëku. Kapslëku është një problem shumë i zakonshëm i zorrëve, por është kryesisht një simptom. Kjo është mënyra se si zorrët tuaja kanë zgjedhur të tregojnë se ka një ngadalësim të tranzitit të zorrëve dhe prandaj ju duhet të modifikoni disa sjellje për të rikthyer funksionin e duhur në sistemin tretës. Shkaqet më të shpeshta të shkaktuara të episodit të kapslëkut kryesisht kanë të bëjnë me zgjedhjen e ushqimit. Hani pak fibra që janë fruta dhe perimet. Keni një dietë të pasur me sheqerna dhe mish. Pini pak ujë. Bëni një dietë drastike dhe të pabalancuar në humbjen e peshës. Këto janë dhe shkaqet kryesore që mund të shkaktojnë në kapslëk. Lëvizja është gjithashtu e rëndësishme. Një mënyrë e jetesës e ulur dhe me pak ushtrime mund të jenë disa nga arsyet pse zora bëhet më e ngadalt dhe bëhet gjithnjë e më vështirë për të kapërcyer periudhën e kapslëkut. Shpesh ka edhe të ashtu quajtur kapslëk i ulëtarit. Ulëtimet e gjata, ndoshta në zonat klimatike të ndryshme nga ato të origjinës, ushqime dhe pijet e reja mund të shqetësojnë florën e zorrëve, duke shkaktuar barkë të fryrë dhe kapslëk. Përfundimisht, nuk pushoj më së ndenjuri se sa jetesa aktuale perëndimore çon në gjendje të vazhdueshme të ankthit dhe burimeve të stresit. Një periudhë veçanërisht e stresuar ose e pamundësuar për të ndjekur stimuj normal të zorrëve, për arsye shoqërore ka pasoja në sistemin nervor të zorrëve, i cili nga ana e tij shtrihet dhe vendoset të ngadalësojë aktivitetin normal. Kapslëku mund të shërohet falë disa mjeteve të thjeshta natyrore, duke eliminuar shkaqet e origjinës patologjike. Kur kalojmë më shumë se 3 ditë nga fillimi i kapslëkut, ka disa mjete juridike shumë efektive që mund të vijë në praktik. E para që duhet të bëni është të shtoni sasi të madhe të frutave, perimeve dhe drithrave në dietën tuaj të përditshme për të ndihmuar hidratimin e zorrëve, ndërsa fibrat që përmbajnë në këto ushqime nxisin tranzitin e zorrëve. Preferoni ushqime me vlera laksative
që stimulojnë aktivitetin e zorrës të trashë, të tita si, karqofi, kumullat të thata, krunde, bishtajore dhe qumësht. Shmangni ushqimet si limoni, orizi dhe bananet dhe të gjitha ushqimet që mund të acarojnë zorën e trashë, veçanërisht ëmbëlsirat, mishin, salqiqet, ushqimet e skuqura dhe limonatën. Sigurohuni që të pini të paktën 2 litra ujë në ditë. Hani qetë dhe përpiquni të përtypni çdo kafshatë që përdorni. Përdorni shtesa të qumshtit laktik dhe probiotik për të rivendosur florën e zorëve. Nëse ndryshimi i zakonshëm i të ngrënit nuk është mjaftueshëm, natyra na ndihmon me shtesa ushqimore dhe bimë për të përgatitur çajra tretës për zorën. Trajtimi më i mirë për kapslëkun mbetet para ndalimit. Një dietë e ekuilibruar, e pasur me fibra dhe kokra, duke shmangur akumulimin e stresit, duke bërë aktivitet fizik dhe duke mos ushtyrë kohën e defektimit, janë të gjitha zakonet më të mira që duhet të praktikohen për të shmangur kapslëkun edhe gjatë periudhës më të vështirë të udhëtimeve të gjata. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Kapslëku është një nga gjendjet më të këqija që mund t'i ndodhin trupit tuaj. Ai mund të shoqërohet me dhimbje, fryrje të barkut, mungesë të oreksit të tjera. Fatmirësisht, nuk kemi të vetmit. Rreth 16% e të rriturve kanë simptoma të kapslëkut dhe grat janë më të rrezikuara se burrat. Kapslëku zhvillohet kur kemi vështirësi në jashtëqitje ose nuk dalim jashtë për më shumë se 3 ditë. Por cilat janë arsyet kryesore përse kemi probleme me jashtëqitjen? Jeni me pushime. Kur shkoni në një udhëtim, gjëja e fundit që do të mendosh është nëse ndryshime në dietë do të ndryhojnë në sistemin digjestiv. Por kjo ndodh. Kur shkon në një vend tjetër dhe konsumon gjërat me të cilat nuk je mësuar, do të kesh ndryshime të zakonshme në jashtëqitje. Mërzitja. Shumë pacientë zhvillojnë probleme me jashtëqitjen si pasojë e stresit. Kjo ndodh për shkak të sistemit nervor etirik, veçanërisht sistemi nervor në zor, që kontrollon sjelljen gastrointestinale. Stresi ose pagjumësia mund të ndikojë në sistemin nervor etirik, duke shkaktuar shumë probleme me jashtëqitjen. Mjekimet me ilaçe. Nëse keni kryer operacione ose po mjekoheni me ilaçe për sëmundje të ndryshme, këto mund të jenë arsyet pse keni probleme me jashtëqitjen. Ilaçet të ndryshme janë ndërshkaqet kryesore të kapslëkut. Mospirja e ujit mjaftueshëm. Hidratimi është shumë i rëndësishëm për të lehtësuar kapslëkun. Uji në këtë rast është shumë i domosdoshëm dhe nuk përfshihet kafeja ose pijet e tjera të gazuara. Edhe pse mund të përmirësojnë jashtëqitjen, ato janë dehidratuese. Tiroidia është jashtë kontrollit. Hipotiroidizmi, një gjendje shëndetësore ku gjendra e tiroides nuk është aktive mjaftueshëm, është një ndërshkaqet kryesore të kapslëkut tek njerëzit. Funksionimi i duhur i tiroides ndikon në prodhimin e hormoneve që janë të lidhura me procese të ndryshme në trup, përfshirë edhe sistemin digjestiv. Nëse nivellet e këtyre hormonave janë të ulta, atëherë zorra mund të dobësohet dhe të ngadalësohet, sidomos të ngadalësohet procesi tretjes, duke shkaktuar kështu kapslëkun. Shtatzania. Edhe pse shumë gra përjetojnë në kapslëk në fazën e parë të shtatzanisë, disa përballen me të përgjatë 9 muajve të shtatzanisë. Ndryshimet hormonale dhe ndryshime në dietë, plus dhe stresi, mund të ndikojnë në zhvillimin e kapslëkut. Te gratë shtatzana nuk rekomandohet asnjë lloj mjekimi me preparate, çka do të thotë se vetmja mënyrë për të vinë në ndihmë është modifikimi i dietave ushqimore. Por keni kujdes me atë që hani. Ushqimi i përditshëm duhet të jetë i pasur shumë mirë me fruta dhe perime. Përdorni supra, gjethë me lugë, konsumoni mollë dhe kumbulla. Këto fruta janë shumë të rëndësishëm dhe të efektshëm në rastet kur jeni në kapslëk, por edhe kivi është një alternativë e mirë për këtë rast. Gjithashtu ushtrohuni, ecni dhe kushtojeni vëmendje kur shkoni në tualet. Shpërlauni me ujë të ftohtë dhe dilni të paktën një herë në 24 orë. Nëse kapslëku është i vazhdueshëm dhe shoqërohet me dhimbje,
bëni një vizitë te mjeku juaj. Mund të diagnostifikoheni me një çrregullim të sistemit tretës, si sindroma e zorrës së trashtë irrituar. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.